Kurrë në Komisionin e Medias vjojnë dëgjesat e kandidatëve për anëtar të autoritetit të medjave audiovizive. Prezenca e OSB-s në Shqipëri i bën apel klasës politike për të emëruar njerëz profesionistë dhe të depolitizuar. Gjet një tryezë për lirinë e medias dhe presionin e politikës mbi të. Shefi i OSB-s në Tiranë, Florian Rauning, tha se zyra që ai drejton po e monitoron këtë proces, që sipas tij duhet të jetë larg ndikimit politik. Në këtë proces duhet të mbisoteroj interesi publik mbi interesat e ngushtë partijak. Këto vend vakante duhet të plotësohen me persona të cilët karakterizohen nga integriteti, aftësia dhe bashkëpunimi. Në lidhje me ndikimin e politikës dhe reklamave qeveritare në media, shefi OSB-s dhe kreu i zyrës së Këshillit Evropës në Tiranë teksuan domosdoshmërinë e transparencës dhe pavarësisë së medjave. Edhe Ministre e Inovacionit Milena Arido teksoi rolin e rëndësishëm dhe regulator të AMAS në raport me median. Ligji parashikon që asnjë ofruese shërbimi mediatik të mos përfitojë më shumë se 30% të gjitha ardhurave nga reklamat. Ne presim që AMA të luajë rolin e duhur rregullues për transparencën e financimeve të medjave në përgjithësi. Funding is also